çantën në vend. Objekti që gjendet në Mitrovicë, në cilin i ndjekin mësimet mbi 70 nxënës me nevoja të veçanta, i ka mbushur rrafsh 110 vjet. Shkolla është, siç njihet këtu, është vendos konsulli rus 1902. Gjithçka në të duket se po rënohet, e personeli saj, lagështin, vrimat e qarjet e mëdha, u munduan t'imbulojnë me vekla pune. Duke parë këtë gjendje të objektit, prindrit kanë vendosur që të mos i sjellin fëmijët e tyre në këtë shkollë në kohën kur nis mësimi. Shumë objekti i madh që marr. E po kam brengosje për shëndetin e saj dhe ashtu është shëndetlig. Edhe prej lagështie, prej tyne sendeve, shumë po kam brenga për vajzë. Se shëndrimi në këto objekt mund të jetë me rrezik, para gati 10 vjetësh, e kanë thënë inspektorët e Ministrisë së Arsimit. Edhe kanë konstatuar edhe ekspertë, 2005, se këtë shkollë apo ky objekt nuk i plotëson kushtet normale për punë. E në Ministrinë e Arsimit, të cilët janë përgjegjës për ndërtimin e objektit të ri, thonë se nuk kanë pasur para për një gjë të tillë. Megjithatë, premtojnë se do të angazhohen që të bëjnë diçka për vitin e ardhshëm. Ndërkaq, kryetari i komunës së Mitrovicës premton zgjidhje për këtë anë deri në ndërtimin e objektit të ri. Nëse është interesi edhe kërkesa e shkollës që të bëjmë do një zgjidhje alternative me fillimin e vitit shkollor në shkollën e mesme të medicinës, e cila është në fazën përfundimtare, shkollë e re. Ndryshe Kastrati thotë se kanë kërkuar ndihmë nga donatorët gjerman, por ata kërkuan fillimisht rënimin e objektit të vjetër e tek pastaj të aplikohet për fondet.